Përshëndetje të gjithëve. Në emër të Departamentit të Shkencave Islame në Kolegjin Universitar Bedër, ju uroj mirëseardhjen të gjithëve në Simpoziumin e 10 ndërfetar të titulluar Besimet fetare dhe sfidat e Covid-19, i cili organizohet nga Departamenti i Shkencave Islame Bedër në bashkëpunim me Departamentin e Teologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos dhe Institutin Katolik të Filozofisë dhe Teologjisë në Seminarin Ndërdioqezian të Shkodër. Të nderuar panelistë të këtij simpoziumi, Dr. Genti Kruja, Përgjegjës i Departamentit të Shkencave Islame pranë Kolegjit Universitar Bedër, i nderuar George Gaetanos, Përgjegjës i Departamentit të Teologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos, dhe i nderuar Dr. Lorenzo Rossetti, Përgjegjës i Institutit Katolik të Filozofisë dhe Teologjisë në Seminarin Ndërdioqezian të Shkodër. Të nderuar të pranishëm, shumë të dashur studentë. Rrugtimi i këtij simpoziumi daton disa vite më parë, kur teologë musliman, ortodokse dhe katolik ftoheshin nga akademitë, institutet dhe departamentet teologjike të ndërsjellta, si lektor të ftuar në lëndën e historisë së religioneve, ku teologu dhe pedagogu i secilit besim fetar shpjegonte besimin e tij në aspektin akademik dhe teologjik. Pas kësaj përvoje disa vjeçare, para 5 vitesh, ne organizuam së bashku simpoziumin e parë të përbashkët Liria e besimit dhe dialogu ndërfetar, zhvilluar në Universitetin Bedër dhe realizuar nga Departamenti i Shkencave Islame në bashkëpunim me Akademinë Teologjike Ortodokse Shën Blash Durrës, sot Departamenti i Teologjisë dhe Kulturës pranë Universitetit Logos, dhe Institutin Katolik të Filozofisë dhe Teologjisë në Seminarin Ndërdioqezian Shkodër. Ky organizim ishte fryt i një pune shumë vjeçare, ku një rol të rëndësishëm luajtën dhe drejtuesit e këtyre institucioneve, rektori i Universitetit Bedër, profesor Dr. Ferdinand Gjana, Dr. Kruja fillimisht si drejtori i Kulturës dhe Dialogut Ndërfetar në Komunitetin Musliman të Shqipërisë prej 4 vitesh tashmë dhe kreu i Departamentit të Shkencave Islame Bedër, drejtori i Institutit Teologjik Katolik Dr. Mario Imperatori dhe kreu i Akademisë Teologjike Ortodokse Hirsi Nikola dhe stafi i këtyre institucioneve. Pas zhvillimit të këtij simpoziumi, ne vendosëm të gjithë së bashku që të mblidhemi çdo 6 muaj apo 2 herë në vit me rotacion të njëri tjetri, duke zgjedhur tema të përbashkëta për simpoziumet ndërfetare si liria e besimit dhe dialogu ndërfetar në Shqipëri, krijimi dhe njeriu si kujdestar i tij, familja në këndvështrimin e krishterë dhe islam, gruaja në komunitetet fetare dhe në shoqërinë shqiptare sot, dashuria hyjnore, lutja, Maria apo Meriemi si simbol i virtyti dhe i devotshmërisë, sfidat e religionit në globalizëm dhe besimet fetare dhe vllazëria njerëzore. Dhe tashmë jemi në simpoziumin e 10 ndërfetar, ashtu siç thamë edhe religioni dhe sfidat e saj në Covid-19 në periudhë pandemie. Dhe tani përsëri në një jubile, në 30 vjetorin e lirisë së besimit, kemi arritur të organizojmë simpoziumin e 10 ndërfetar, besimet fetare dhe sfidat e Covid-19, i cili për shkak të masave anti-Covid po organizohet në platformën digjitale online. Para se të kalojmë në seancën e kumtesave, ju ftoj të ndiqni një material të shkurtur lidhur me 30 vjetorin e lirisë së besimit dhe më pas do të vazhdojmë me kumtesat e këtij simpoziumi. Ky material që do të shfaqim është një promo e një dokumentari 24 minutësh, i cili këto ditë do transmetohet në RTS, kanale lokale në disa rrethe, si dhe në platformat online dhe YouTube. Shqiptarët prej shekush jetojnë në një harmoni dhe bashkëjetesë ndërfetare, e cila përbën etnotiparin kryesor të kombit tonë. Me themelimin e shtetit shqiptar më 1912, krahas shumë vlerave që kushtuan rëndësi burrat e shtetit, kundërta ishin edhe klerik të shquar musliman dhe të krishterë. Një prej këtyre vlerave ishte edhe liria e besimit, si një nga të drejtat themelore të njeriut në çdo shoqëri demokratike. Ajo ishte pjesë e shoqërisë shqiptare
deri në instalimin e regjimit komunist në vitin 1944. Pas ndërhyrjeve të dhunshme të shtetit, në organizimin e jetës së komuniteteve fetare, sekuestrimit të pronave, kontrollit mbi buxhetin, ndalimi i literaturës, kufizimi i rrept dhe kontrolli e mbyllje e shkollave fetare, politika komuniste forcoi një propagandë të ashpër nëpërmjet shtypit, radios, formave të edukimit, kinemas, pjesëve të leximeve shkollore dhe edukimit me përbusje ndaj fesë. Si dhe filloi persekutimi, burgosja, internimi dhe ekzekutimi i prizve fetar, gjë e cila kulmoi me ndalimin e fesë me ligj në vitin 1967. U mbyllën të gjitha institucionet fetare, u shkatëruan qindra kisha, xhami dhe teqe, si dhe u hap muzeu i vetëm ateist në botë. Klerikët muslimanët, krishterë, u bën fli për besimin e tyre, besnik deri në fund ndaj Zotit dhe besimtarve. Ata ishin të brymosur me dashurinë ndaj besimit e atë dheut dhe nuk pranuan asnjë kompromis me regjimin, duke i qëndruar besnik fesë dhe kombit, për të cilët shpirti i tyre mbeti gjithmonë i lirë. Në vitin 1990, populli i shumë vuajtur shqiptar ishte jetur për liri besimi dhe ndërgjegjeje. Mira besimtar musliman dhe të krishterë, të frymzuar nga dashuria për Zotin dhe malli për të lutur e falur të lirë, hapën dyert në ato pak objekte kulti të mbetura në këmbë, duke ju rënë këmbanëve, duke realizuar meshën e parë dhe duke falur xhuman e parë. Ky ishte triumfi i besimit ndaj mohimit, ishte triumfi i lirisë ndaj prangave dhe zinxhirëve të një regjimi diktatorial. Shqiptarët vranë frikën dhe ju paraprin lëvizjeve demokratike, duke çliruar lirinë e besimit nga robëria. Pamjet e jashtëzakonshme të shërbesave të parafetare pas disa dekadash janë dëshmie një historie të jashtëzakonshme, e cila këtë vit ka edhe jubileun e saj, 30 vjetorin e lirisë së besimit. Liria e besimit është e drejtë universale, e cila duhet të mbrohet dhe të promovohet nga e gjithë shoqëria. Tani më lejoni të ftoj për fjalën e tij panelistin e parë në këtë simpozium ndërfetar, doktor Genti Kruja, përgjegjës i Departamentit të Shkencave Islame pranë Kolegjit Universitar Bedër, i cili do të flasë në temën besimet fetare përballë sfidave të pandemisë. Përshëndetje, i nderuar profesor Gajtanos, i nderuar profesor Rossetti, nderuar pjesëmarrës në Simpoziumin e 10 ndërfetar, besimet fetare dhe sfidat e COVID-19. Pavarësisht se kushteve dhe rrethanave të detyruara që na imponon pandemia globale, shpreh kënaqësinë që përsëri u mblodhëm në versionin online për të zhvilluar këtë takim akademik ndërfetar. Dhe në fakt organizimi në platformën online ka dhe të mirat e veta, sepse ne sot, ndryshe nga simpoziumet e kaluara, që i kemi zhvilluar të mbyllura vetëm për studentët dhe stafin akademik të 3 institucioneve tona të arsimit të lartë teologjik, këtë simpozium vendosëm ta bënim me pjesëmarrje të hapur dhe në bazë të regjistrimeve ne shohim se kemi një pjesëmarrje nga disa shtete, të cilët i falenderoj të gjithë për interesin e treguar në këtë simpozium. Tashmë është mbushur plot një vit kur u shfaq për herë të parë koronavirus, i njohur ndryshe si COVID-19, i cili në një kohë të shkurtër u përhap në gjithë botën e po ashtu edhe në Shqipëri. Por cilat janë sfidat që u përballen besimet fetare në këtë pandemi? Feja ka shërbyer gjithmonë forcë shumë dimensionale për kohezionin social,
eliminimin e paragjykimeve mbi baza të ndryshme ndasish, dënimin e dhunës, inkurajimin e respektit të drejtave themelore të njerëzit, forcimin e dialogut dhe rritjen e shpresës në një kohë trazirash dhe krizash nga më të ndryshmet. Besimet fetare i japin rëndësi të madhe shoqërisë së jetës së njerëzit dhe mbrojtjes së saj, si një prej dhurata më të çmuara që i ka dhënë Zoti njerëzit. Çdo besim fetar, tradicional në Shqipëri, i kushton vëmendje predikimeve të tyre fetare, duke përfshirë disa versione të urdhëresave hyjnore, si vargu kuranor kush vret një njeri të pafajshëm është sikur të ketë vrarë të gjithë njerëzimin, ose ti nuk duhet të vjedhësh, nuk duhet të vrasësh, thënie të qoftë në Bibël, qoftë në Kur'an. Pra, urdhëresat hyjnore e kanë fokusin e tyre kryesor në frymëzimin e njerëzve për paqe, për respekt, mëshirë, bujari dhe dialog. Kështu mund të themi se misioni i tyre është të jesh në shërbim të njerëzve si në aspektin shpirtëror, ashtu dhe në atë social dhe kulturor. Dhe në fakt, gjatë gjithë historisë së njerëzimit, institucionet dhe besimet fetare kanë luajtur një rol të rëndësishëm në përpjekjet për të çmituzuar misteret e smundjes, duke u kujdesur për ata që vuajnë nga smundje të ndryshme dhe njëkohësisht kanë kontribuar në rritjen e mirëqenies ekonomike, sociale dhe shpirtërore të individëve. Sot, të gjithë ne jemi të vetëdijshëm për seriozitetin dhe për masat mbarbotrore që ka marrë epidemia e virusit COVID-19. Ky armik i padukshëm dhe i pabesë ka pasur një impakt të menjëhershëm dhe të pashmangshëm në mbar botën dhe na ka gjetur thuajse të papërgatitur. Në mënyrë drastike, ka ndryshuar jetën e përditshme të secilit prej nesh, duke prekur miliona njerëz nga ana shëndetësore, psikologjike, ekonomike, politike, por edhe fetare. Për herë të parë në histori, përveç situatave të jashtëzakonshme, vendet e shenjta ishin të zbrazura. Një vendim ky i marrë nga vetë komunitetet fetare. Qabja në Mekë si vendi i shenjtë i muslimanëve ishte bosh. Vatikani po ashtu së bashku me gjithë qendrat botërore dhe faltoret e pothuajse gjithë botës. Normalisht kjo ishte një situatë e trisht për gjithë besimtarët e gjitha besimeve. Por, menjëherë me fillimet e karantinës, prisit fetar, si dhe organizatat dhe institucionet e lidhura me besimin fetar, luajtën një rol të rëndësishëm ku me anë të mesazheve televizive dhe platformave online, dhanë mesazhe shprehëse, informuan mbar besimtarët e tyre për të bërë shembull dhe model i qytetarit të ndërgjegjshëm për ruajtjen dhe shpëtimin e jetës, duke kontribuar në ndërgjegjësimin e shoqërisë në lidhje me masat që duhet të merreshin për parandalimin e COVID-19. Kështu, me 14 maj të këtij viti, muslimanët krishterë u lutën secili në mënyrën e vet, agjeruan dhe bën bamirësi duke u drejtuar Zotit që ta ndihmojë njerëzimin të kapërcej pandeminë COVID-19. Kësaj thirrje ju bashkuan edhe komunitetet fetare në Shqipëri. Për më shumë, besimet fetare gjithashtu japin një rëndësi të madhe higjienës dhe ambientit ku ne jetojmë, e punojmë duke konsideruar pastërtinë si pjesë të besimit. Islami në ritualet e përditshme nëpërmjet mësimeve hyjnore në Kur'an dhe atyre profetike, na mëson se pastërtia është kusht për çdo falje, namaz. Pastërtia është gjysma e besimit, thot profeti Muhammed, ndërsa në Islam pastërtia është obligim, ajo mbetet si një nga masat kryesore të sugjeruara nga ekspertët e shëndetësisë për parandalimin e përhapjes së kësaj epidemie. Një masë e rëndësishme e parandalimit të përhapjes është edhe karantina, e cila njihet në mësimet profetike si izolim në kohë pandemie. Shpërthimi i virusit COVID-19 në mbar globin shkaktoi një formë mobilizimi dhe sensibilizimi të përgjithshëm në mbar botën, në gjitha nivelet dhe nga gjitha instancat, gjë që na bëri të kuptojmë se kemi nevojë për njëri tjetrin, pa marrë parasysh ndryshimet tona në aspektin ideologjik, politik, etnik dhe fetar, sepse ne të gjithë së bashku jemi banor të këtij rruzulli toksor dhe duhet të kujdesim në radhë parë për njëri tjetrin, pastaj edhe për
vendbanimin tonë të përbashkët tokën, duke respektuar ligjet e Zotit dhe duke u përkujdesur për ambientin që na rrethon. Covid-19 na tregoi se fatkeqësia që bie tek fqinji është edhe jona, prandaj nuk mund të jemi indiferent ndaj problematikave në vendet e tjera, sepse shumë shpejt mund ta përjetojmë edhe ne vetë atë. Në këtë situatë të vështirë, komunitetet fetare në Shqipëri, ashtu si në të gjithë botën, u përballën me shumë sfida, ku në një situatë të pazakontë, në këto 30 vite liri besimi, që janë të parët që morën masat, duke mbyllur përkohësisht objektet e kultit për falje dhe lutje masive, një gjë kjo e dhimbshme për komunitetin e besimtarëve, sepse përkonte edhe me Pashkët dhe Ramazanin në prill të këtij viti, por e arsyeshme dhe e bazuar edhe fetarisht në mbrojtje të shëndetit dhe jetës së besimtarëve dhe mbarqytetarëve. Profeti Muhammed ka një thënie të tij profetike hadith, ku thotë, në një vend ku ka rënë një epidemi, as mos shkoni dhe as mos dilni për atij vendi, duke parandaluar kështu edhe për hapjen e saj. Kështu antarët e komuniteteve fetare janë shumë më të disponueshëm të vlerësojnë informacionet që vijnë nga udhëhecit e tyre fetar në krahasim me burimet e tjera. Prandaj roli i prizëve fetar është shumë i rëndësishëm në ndërgjegjësimin e ndjekësve të tyre në lidhje me sfidat që rrjedhin nga Covid-19. Për më shumë, institucionet fetare mund të luajnë rol kryesor në ndërtimin e besimit mes besimtarëve dhe institucioneve të shëndetit publik. Unë dua të përmend një shemb në një thënie tjetër profetike, do të përmend si një shembull ku feja e inkurajon shkencën apo njerëzit e shkencës që të zbulojnë ilaçe, në këtë rast vaksinën për parandalimin e përhapjes së mëtejshme të këtij virusi. Dezinformimet dhe thashëthejmet në lidhje me përhapjen e virusit dhe masat parandaluese mund të jenë të dëmshme nëse përcillen nga klerikët e besimit të ndryshëm fetare. Prandaj komunitetet fetare fillimisht ndërgjegjësuan stafin e tyre, prisit fetar kudo nëpër objektet e kultit, duke u bërë shembull i një modeli të ndërgjegjshëm për situatën e krijuar. Einsteini ka thënë se shkenca pa fe është e qalë dhe feja pa shkencë është e verbër. Zoti ka krijuar çdo gjë në shërbim të krijesës së tij më të përsosur, njeriut. Zoti është krijuesi i çdo gjëje dhe ai patjetër e nxit njeriu drejt dijes. Në Kur'an, fjala e parë e Zotit është lexo, pra hulumto dhe thellohu në dije, sepse tek dija është burimi i mirëqenies sociale. Gjithashtu, ne si besimtar jemi të vetëdijshëm se asgjë nuk ndodh në këtë botë pa dijenin e Zotit. Besimet profetike pasqyrojnë faktin se njeriu nuk duhet të humbë shpresat por të shfrytëzojë të gjithë potencialin e tij pozitiv për të përballur me pandeminë. Islami si besim urdhëron të kujdesemi për shëndetin. Zoti në Kur'an na shtyn neve për të qenë pjesë pra e përzgjedhjes së mirësive të tij, duke gjetur edhe ilaçin e çdo smundje. Ndryshimi i jetës tonë të përditshme është deri dikush shqetësues për shumë njerëz, sepse ne jemi mësuar që shumë gjëra t'i marrim të mirëqena, pa u kushtuar shumë vëmendje. Epidemia na dikton modifikimin e rutinës tonë dhe njëkohësisht të jemi më të kujdesshëm në prioritetet që kemi. Duke qenë se besimi në Zot mbetet një mekanizëm mbështetës të motivues për të përballur sprovat që hasin në këto kohë të vështira, komunitetet fetare kanë luajtur një rol të rëndësishëm dhe vendimtar, veçanërisht në adresimin e sfidave të përqendruar në dobimet fetare dhe në riadaptimin e ritualeve, shërbesa fetare, duke gjetur forma të ndryshme për të qenë më pranë njerëzve. Kërkesat për një distancë sociale dhe fizike kanë nënkuptuar izolim për shumë njerëz, kryesisht largim nga dobimet fetare, e cila ka patur një ndikim negativ mbi njerëzit e zakonshëm, duke shkaktuar dëshpërim dhe ankth. Ndërsa pasiguria ka dominuar jetën e njerëzve pa dallim moshe, gjinie, profesioni dhe përkatësie fetare dhe etnike. Epidemia i ka shtyrë gjithashtu institucionet fetare për gjetur alternativa më të përshtatshme
për ligjvratët e tyre fetare dhe përcjelljen e mesazhit, fillimisht nëpërmjet platformave online, gjatë karantinës dhe më pas duke ruajtur protokolle strikte edhe brenda objekteve të kultit, kishave dhe xhamive. Kur shoqëria përjeton kriza në dimensione të ndryshme, kultivimi i shpresës për një të ardhme më të sigurt, ku dominon paqja, mirëqenia dhe siguria, është një rëndësie jetike dhe ndikimin më të madh në këtë proces, padyshim që e kanë bashkësitë fetare. Kështu të gjitha komunitetet fetare veç e veç, por edhe bashkarisht nëpërmjet Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, në bashkëpunim dhe me institucione zyrtare shtetërore dhe organizata ndërkombëtare, ndërmorën shumë nisma të cilat konsistojnë në ndihma humanitare për familjet në nevojë. Sidomos ata me të moshuar dhe jetim, familjen në nevojë të zonës së tërmetit, si dhe mjetet spitalore për frontin e parë të luftës kundra virusit, gjë për cilën ishin në kontakt me Ministrinë e Shëndetësisë. Ndërkohë, të gjitha komunitetet fetare vazhdojnë të jenë aktiv në shpërndarjen e mira pakove ndihma humanitare. Dhe në fakt është pikërisht koha për më shumë solidaritet social dhe humanitar. Ne besojmë se askujt nuk I paksohet pasuria nëse ndihmon nevojtarët. Atyre që bëjnë diçka të tillë, Zoti do t'i jap begati e mirësi, e pikërisht sot është koha e ndihmës dhe gjendjes pranë nevojtarëve e sidomos të moshuarve. Komunitetet fetare prej 30 vitesh, të rinjëritur nga hiri I përsekutimit dhe shkatrimit komunist, kanë një kontribut të jashtëzakonshëm në shoqërinë shqiptare dhe përtej saj, sidomos në arsim, ku kanë edukuar qindra mijëra të ri si qytetarë të dobishëm të vendit të tyre, por edhe të botës. Janë pikërisht këto të ri dhe të reja, pjesë e komuniteteve fetare që kanë marrë nisma të ndryshme humanitare gjatë këtij viti. Komunitetet fetare kanë databazet më të rregullta në çdo cep të Shqipërisë ku shërbejnë, jo vetëm me objekte të kultit, por edhe me institucionet arsimore dhe humanitare. Në këtë kohë, shumë kisha, xhami, teqe janë bërë vend strehimi jo vetëm për familjet që humbën shtëpitë në kohën e tërmetit të nëntorit të vitit kaluar, por edhe pika shpërndarje të ndihme humanitare në këtë kohë krizash sociale dhe ekonomike. Siç e shihni edhe në këtë foto ilustruese, lajmi I shpërndarjes së ndihmeve nga të rinj muslimanë të krishterë gjatë këtij viti në kohën e pandemisë pati jehon edhe në mediat ndërkombëtare. Por cili është bashkëpunimi institucional midis komuniteteve fetare dhe institucioneve zyrtare shtetërore të Shqipërisë? Fatkeqësisht aktorët fetar nuk janë gjithmonë pjesë e tryezave të hartimit të politikave në lidhje me çështjet më të rëndësishme të shoqërisë. Në shumicën e rasteve në Shqipëri, nevoja për konsult me komunitetet fetare mbetet sipërfaqësore dhe kryesisht lind pasi fillon një krizë dhe është e lidhur më shumë me nevojën që kanë organizatat shtetërore zyrtare për një bashkëpunim konkret me komunitetet fetare. Marrëdhëniet ndërfetare janë një mjet gjithashtu I fuqishëm për të shprehur dhe ndërtuar solidaritetin dhe për të ardhur në ndihmë të gjithë njerëzve pavarësisht përkatësisë fetare, duke treguar një model unik bashkëpunimi përtej kufizimeve dhe ndryshimeve që kemi, si dhe duke u bashkuar me të gjithë njerëzit besimtar dhe vullnetmirë për të mirën e përbashkët të njerëzimit. Epidemitë kanë patur një ndikim të rëndësishëm edhe në formësimin e historisë së njerëzimit gjatë shekujve të ndryshëm. Padyshim që edhe COVID-19 po ndikon në botkuptimin tonë dhe çësjet që kemi me përditshmërinë në jetën tonë. Një mësim që duhet të nxjerrim nga këto kohë të vështira është që të gjithë njerëzit pa dallim race, gjinie, rang social dhe feje janë të barabartë si anëtar të një familje të madhe njerëzore përballë epidemisë dhe të gjithë kemi nevojë për njëri tjetrin. Mesazhet e komuniteteve fetare kanë qenë në këtë kohë krize mesazhe sensibilizuese, shprehëse dhe motivuese për gjithë anëtarët e shoqërisë. Një fokus I veçantë është vendosur mbi rolin dhe rëndësinë e mjekëve dhe punojësve të shëndetësisë, të cilët kanë vendosur jetën e tyre në rrezik duke shërbyer në frontin e parë, si dhe rëndësinë e udhëzimeve të nxjerra nga specialistët e fushës. Shumë njerëz e konsiderojnë besimin fetar si një forcë të madhe transformuese dhe burim inspirimi për të jetuar një jetë të qetë, të lumtur dhe të sigurt në këtë botë kalimtare. Prandaj është shumë e rëndësishme për mirëqenien sociale dhe shpirtërore të gjithë anëtarët të shoqërisë që komunitetet fetare të gjejnë format e duhura dhe të sigurta në këtë kohë pandemie për të qenë më shumë të pranishëm në jetën e njerëzve.
Si përfundim, gjithsecili prej nesh, besimtari dhe ateisti, qytetari i thjeshtë e politika, duhet të bëjë një reflektim se çfarë mund të bëjnë më mirë me veten, familjen, vendin dhe shoqërinë tonë. Gjithsecili ka nevojë për përmirësim dhe ky përmirësim do të sjellë patjetër ndryshim në shoqëri, sepse ne kemi nevojë të reflektojmë, të bëjmë punët më mirë, të mendojmë më shumë edhe për tjetrin, të mos jemi egoist, ta duam më shumë natyrën dhe burimet e saj që vijnë prej Zotit dhe i kemi keq përdorur, të jemi më pak shpërdorues dhe më afër nevojtarëve. Njeriu është qenie e tillë e cila sa herë ndodhet në vështirësi e ndjen më shumë nevojën e një prehje dhe qetësie shpirtërore, e kush më mirë se besimi në Zot ta jep këtë qetësi. Kështu le të shërbejë kjo kohë për më shumë solidaritet social dhe humanitar, por edhe të përkujtimit të mirave të Zotit, të mirat të pafundme këto, siç është edhe shëndeti dhe jeta, për të cilat duhet të kujdesim më shumë, e sidomos shteti dhe organizmat shëndetësor. Zoti e ka krijuar çdo gjë në shërbim të krijesës së tij më të përsosur, njeriut. Zoti është krijuesi i çdo gjëje dhe ai patjetër do e largojë këtë sprovë dhe ditë më të mira do të vinë, sepse ne besojmë që pas vështirësisë vjen edhe lehtësimi. Lutim Zotin që kjo situatë të kalojë sa më shpejt dhe shkoa të kthehemi më shumë drejt Zotit. Ju faleminderit. Faleminderit profesor Kruja. Për një, le të themi, për një qasje të përgjithshme në asaj çfarë perspektive islame na tregon mbi sfidat, qoftë të pandemisë apo të sëmundjeve të ndryshme apo në kohë vështirësie. Tani kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj panelistin e dytë, doktor Georgios Gaetanos, përgjegjës i Departamentit të Teologjisë dhe Kulturës pranë Kolegjit Universitar Logos, i cili do të flasë në temën Interfaith Solidarity as an Answer to the COVID-19 Pandemic. Pra, solidaritetin ndërfetar si një përgjigje ndaj pandemisë së COVID-19. Ju lutem profesor, fjala është për ju. Thank you very much for your invitation. Of course, I'm going to speak in English because my Albanian are very poor, but I hope to transmit to you the message about this solidarity that most of the religious communities around the world have realized that it is very necessary, and it is very important to establish this collaboration. Actually, Professor Kruja paper showed how this interfaith solidarity worked very well in Albania with concrete examples. And I'm going to be a little bit more descriptive about what is going on around the world and what are some suggestions that we can do also from the perspective of the Orthodox theology. Until previous week, 19th December, the world statistics about COVID-19 had showed a total of more than 68 million people infected and over 1.5 million deaths. It is obvious that this virus has shocked the globe when the first cases met Europe and North and South America from the beginning of the year, but still there are many people around us that didn't take seriously this pandemic and thought it was a conspiracy or just flu. Also, we realized how fragile we are as human race and how this situation had negative consequences on the economy, social relations, health system, education, mentality, and of course, the faith-based communities. It is characteristic that services were cancelled or continued by web broadcasting and people couldn't participate and perform their religious rites. However, this was not the most important thing, since human life was in danger, and soon religious leaders and communities understood the dangers and the necessity to rearrange and promote a message of solidarity and consultation to prevent more deaths and also to help those in need during this pandemic. I'm actually referring to the interim guidance that the World Health Organization had published with collaboration of religious communities that provided consultation and suggestions on how to practice
their services and explained how this virus is transmitted. This was a first step of arising sensitivity on the matter and created attention by many religious communities and gave ideas on how to react and contribute. But what were actually those reflections of religious leaders about the pandemic? At the first moment, when this pandemic has started, many religious leaders pointed out the necessity to follow hygienic rules and to perform services according to the directions that the World Health Organization had published, but also what the state and local authorities of every country had issued. Until now, there is still a challenge since most of the religious communities around the world need to perform this social or physical distancing and watch their services broadcasted with live streaming via Facebook, YouTube, or their TV sets. Anyhow, we have realized that from the beginning, many religious leaders have understood the seriousness of the situation and collaborated with the local authorities on this matter. It is characteristic that World Council of Churches had issued information about the spread of COVID-19 and collaborated with churches around the world because the main goal is to protect human life. For the first time, so many churches collaborated and agreed on this major issue and worked together on transmitting a united message for this matter. Certainly, we have to mention that there was also other voices that expressed extreme opinions about this matter. First of all, there were created many conspiracy theories about the origin of this virus. Their major argument was this virus is a creation of a lab that was created to be used as a bioweapon and destroy the Western world. So we can say again that this virus was presented as another terrorist attack to the Western world and its origins was China or the Zionists. Of course, this mentality created racist comments about Jews, Chinese people, or generally immigrants that were possible carriers and transmitters of the virus. It is very interesting that on a Deutsche Welle report from India, at the beginning of the pandemic, there was a mention about Corona Jihad as an accusation from Hindu people against Indian Muslims about the spread of the virus. Another opinion for the virus had to do with people that thought that God is testing us and punishes the humankind for their sins. Especially on social media, you could find many arguments about those matters and the creation of an apocalyptic scene. Theologians of social media arose and created a new hermeneutic of the facts and a new interpretation of the participation on the Holy Communion and the lack of faith for people who were afraid to participate on the services. More or less, it was created a mentality that generally the church was surrendered on the secular way of life and is afraid of death and shows a lack of faith. No matter what, most of the hearers around the globe understood their responsibility and collaborated with the local authorities to work on the protection of human lives and give their resources for this purpose. We have also observed that Jewish and Muslim religious leaders have sent the same message for social distancing and not participation on the services with the old-fashioned way. It is characteristic that the religious communities around the world use this tragic event as a way to collaborate closely together and prove that the most important thing is human life, kindness, and love. This constant collaboration shows how much important interfaith dialogue is and how much we can learn by sharing experiences and respecting each other. What is the role now of religious communities? As we mentioned above, the collaboration between the religious leaders and the world and local authorities on this matter was crucial, because some parts of the population trust or listen more carefully the word and the arguments of their faith leaders, rather than a politician, a scientist, or even a doctor. This was a pivotal point, so as many parts of the population to understand and they get used to change their lives and realize that something was necessary to modify on the way the services had to be performed. According to that,
the religious communities had to find ways to renew themselves concerning the performance of their services and to look through their tradition on interpreting those changes. As we have underlined, the importance of life and health on these circumstances overpass the extreme voices. So we have observed that many religious communities around the world followed specific directions and showed caution on this matter. Another contribution from the religious communities was the fact that they used their media and public speakers to transmit the message of those radical changes and inform their communities about the measures that they had to follow on a daily basis so as not to get infected. The changes did not concern only what is happening inside the church, a temple, a mosque, or a synagogue, but also on everyday life. So this was a great contribution, since there was another valid channel of information of hygiene rules that showed there should be no selfishness on those matters. Apart from providing information about hygiene measures or the spread of the virus, there was another way for the religious communities around the world to help. Every religious tradition can spread a spiritual message to their people, or any people, on how to face difficulties and overcome obstacles that come to our lives. Prayers, inspiring reading, spiritual messages, services in social distancing can provide help and understanding that people belong together in a community and are not alone on those difficult moments. There are people that are in need and should not feel alone and helpless on those moments. Religious communities can provide this solidarity for people in need that are living alone or are elderly or have disabilities, and help on any way they can. This mentality can inspire people to collaborate with each other and create a network of solidarity and help their neighbor that may suffer on any possible way, since this pandemic had caused trouble on every aspect of our lives. Moreover, religious communities can offer counseling on people that face issues and can't manage those unexpected situations. Economic struggle, loneliness, isolation are some other consequences of the situation. Furthermore, religious leaders can reach powerful economical people to donate on causes that help fellow citizens who suffer economically, or contribute on the fight of the healthcare system against COVID-19 and on the scientific research for a vaccine. We can realize that an interfaith collaboration on matters of providing help to people in need is possible to achieve great results and send a worldwide message of solidarity. Humankind is in danger, and death doesn't discriminate on religion, faith, color, gender. So an interfaith solidarity on spiritual and practical level can help on solving many of the problems that have caused. This is actually a goal, according to the message of the Ecumenical Patriarch, that we can't face those challenges alone, and we need common actions and efforts, because this crisis is an opportunity for practicing solidarity, for confidence, for dialogue and cooperation. But before concluding this short reference on this matter, it is very important to state on an orthodox ethos concerning this situation of facing this challenge that has everything to do with the person that is next to us. As we all know, the way of transmitting this virus is through the human contact. So it is very important to perform a new ethos that is strange and foreign to the norms that we have found in our tradition. Services that do not include the participation of people or not having the chance of receiving the Holy Communion. This situation has showed us that we have to change our way of life and thinking. We have the chance to live in a different life in Christ and show our love to our fellow man with a different way. In this case, distance is a way to show our love to people. It is a chance of praying, of reconciliation and forgiveness. We have to love our fellow man in distance, to isolate ourselves and forgive in a period that everything is more iconic as used to be. Since we can participate on the liturgies, it is a great chance to understand again with our families the power of praying and of communion inside our houses, turning them to a small sanctuary.
A true Orthodox ethos is an ethos of solidarity and love to our neighbor, and in those circumstances, we can show this ethos by showing our social responsibility and sacrifice our personal needs and staying into isolation. The fact that the churches are closed, it doesn't mean that we can't celebrate the glory of God and our feasts. In total, it is very important to take a global action on the matter and each one of us to contribute on his or her way on the fight against this pandemic. This will show the human collaboration on a global and local level that doesn't take into consideration religion, race, and gender, and can be a good chance of gaining back our humanity and realize what the most important thing on this life is. The world should not be a self-centered place that man has the ability to destroy, but should realize his responsibility on this world as protector and preserver of this world. This is also an opportunity for the religious communities in a local and global level to collaborate in respect of people in need and strengthen human solidarity by liberating people from their anxiety and fears. Thank you very much again for inviting me and for letting me express my thoughts and opinion on this matter. Thank you, Professor. Thank you very much. Falenderojmë profesorin për fjalën e tij, për perspektivën që ai dha, domethënë në fushën e bashkëpunimit ndërfetar dhe sfidat e reja që presin, domethënë shoqërinë njerëzore, duke qenë se domethënë profesori ishte nga teologjia ortodokse, sigurisht që paraqitet edhe një lloj le të themi qasje të teologjisë ortodokse mbi këtë pandemi. Edhe një herë faleminderit dhe tani kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj doktor Lorenzo Rossetti, Përgjegjës Institutit Katolik i Filozofisë dhe Teologjisë në Seminarin Ndërdioqezian në Shkodër, me temën i cili pra do të flas rreth temës To Think COVID-19 in a Catholic Perspective, pra të mendojmë mbi COVID-19 në një perspektivë katolike. Ju lutem profesor, fjala për ju. Profesor, ju lutem pranoni ftesën për të hapur mikrofonin. Okej, përshëndetje, falenderoj shumë, uroj paca nga Zoti edhe felicitoj shumë organizatorët të këtij takimit online edhe topik që do të kem është vetëm që të kërkoj që të shpreh pak but kuptimin që nga ana e Kishës Katolike mund të propozojmë për domethënien e asaj që është duke kaluar. Këtë tragjedi, profesor Gjorgos ka kujtuar numrat tragjike të kësaj pandemie, edhe është vërtet një shenjë e kohës, sigurisht. Edhe unë do të themelohem sidomos mbi magjisterin katolik, domethënë mësimi i peshvive e veçanërisht i peshvit të Romës, Papa Francesku, që ka kushtuar shumë kohë edhe shumë udiencët, domethënë takimet çdo javë, sidomos nga fillimi i shtatorit deri nëntor, duke vazhduar me një meditim mbi këtë Covid-i, çfarë do të thotë kjo krize. Sepse për ne besimtar, të paktën për ne të krishterë, gjithçka po ndodh nuk vjen nga rastësi, por është lejuar nga Zoti. Disa gjërat janë të dashur prej Zotit, disa gjërat janë të lejuar. Domethënë Zoti nuk i don drejt për drejt, por i lejon. Edhe sigurisht në këtë rast duhet të jemi qartë sipas mendimit katolik, kjo gjë nuk është një gjë e dashur prej Zotit drejt për drejt. Zoti nuk dëshiron që të ndëshkohet njerëzimi, që të vriten njerëzit me këtë pandemi. Por sigurisht Zoti respekton natyrën, respekton lirinë e natyrës, sikurse edhe respekton lirinë e njerëzve, edhe gabimeve të tyre. Edhe për ne, përgjigja e parë ndaj kësaj pyetje, çfarë do të thotë kjo krize, çfarë Zoti dëshiron prej nesh në lidhje me këtë krizën e Covidit, përgjigja e parë është mos kini frikë. Ekziston provania, ekziston përkujdesja e Zotit, providencia Dei.
Zoti ka krijuar gjithçka e Zoti nuk do të lejojë se një e keqe të ndodh duke mos bërë në mënyrë që të nxirret një të mirë më të madhe. Për këtë arsye edhe Papa Francesku ka ngulur shumë këmbë mbi këtë fakt që ne duhet të shikojmë se si do të dalim prej kësaj krize. Cila do të jetë përgjigja e njerëzimit në lidhje me këtë krizë. E kjo krizë ka një gjë veçantë. Historia e njerëzimit ka njohur shumë epidemi, disa pandemi, por me të vërtet kjo është hera e parë ku një sëmundje është tamam pandemike, do më thënë që është përhapur në gjithë botën, në gjithë rrezulimin. Ndoshta epidemi spanjolle ashtu quajtur mbas luftës parë botërore ka qenë pak si kështu, por tani me globalizimi gjithçka është përhapur në mënyrë krejtësisht të shpejtshme. Ka pas një nxitim, një shpejtësi jashtëzakonshme. Edhe për këtë arsye ne duhet të kuptojmë, më së pari, unë do të përmbledh me 3 fjalë, sepse mund të flasim shumë, por në latinisht unë do të përdor 3 fjalë. Homo viator, homo frater, homo profeta. Do të shpjegoj. Homo viator. Këtë pandemi na kujton se njeriu mbi këtë tokë nuk është në adheun e vet. Nuk kemi këtu në tokë një vendbanim të përjetshme. Jemi pelegrin, jemi shtektar mbi këtë tokë. Edhe shoqënia jonë moderne, sidomos bashkohore, shumë edhe mbas teknikës, shkencës, ekonomisë, argëtimit, zbavitjeje, shoqëria e konsumizmit na ka bërë që ne të harrojmë këtë pikë. Njeriu është në këtë botë një viator, është në udhë. Nuk ka vendbanimin e vet të plot këtu. Jemi shtektar, jemi duke kaluar një urë, por nuk mund të instalohemi në këtë botë. Vetë krijesa, thot Shën Pali, e gjemon duke pritur shpërblimin e saj, shëlbimin e saj, duke pritur zbulesën e shpëtimit, e manifestimit të bijve të hyt. Më së pari, këtë pikë, edhe për këtë arsye, Covidi na kujton një gjë, ne duhet të hapim sytë mbi brishtërinë e njeriut, që njeriu është i brishtëm, është i dobët, edhe nuk mund të pretendoj që të jetë i gjithfuqishëm. Sepse kjo është një aspekt shumë i veçantë i kulturës sonë, që është një kulturë që është e prekur nga një virus që quhet prometeizmi. Prometeizmi teknologjik. Ka disa autorët, shumë të famshme, që kishin profetizuar një periudhë paqeje, një periudhë shëndeti, domethënë shkenca na ka liruar nga lufta, nga epidemi, nga sëmundje. Ky virusi është një zhgënjim i kësaj. Ky virusi na kujton se edhe me gjithë progresi teknologjik, shkencor, mjekësore, njeriu është akoma i dobët, i britshëm. Për këtë arsye është një thirrje për përullësim, humility, që njeriu të jetë i vëmendshëm që ai është prej tokës, prej balltit, edhe nuk mund të krenohet, nuk mund të bëhet mendje madh. Edhe për këtë arsye, nëse njeriu është shtektar, është i dobët, duhet të ngritet syt ka Zoti. Është një ftesë për të kujtuar ekzistencën e Zotit, ekzistencën e jetës së përteshme, edhe që jeta jonë nuk kufizohet me këtë horizont që ne po shohim. Okej, kjo do të jetë pak a shumë pika e parë, homo viator, njeriu shtektar. Pika e dytë, homo frater. E këtu e kam përmend një dokument që është, nuk e di nëse shifet, Fratelli Tutti, është enciklik, do më thënë është një letër që është drejtuar jo vetëm të gjithë katolikëve, zakonisht enciklikat janë qarkore që drejtohen i peshvive edhe besimtarve, por këtë Papa Francesku, si i peshvi i Romës, i peshvi i Selis, ku Shën Pjetri, Shën Pali kanë dhënë gjakun, kanë dhënë dëshminë e tyre, Papa Francesku e drejton të gjithë njerëzve.
është drejtuar me të vërtet me një universalitet gjithëpërfshirës. Edhe pika kryesor është kjo. Përballë këtij Covidit që ka qenë një sëmundje pa kufi, ne duhet të përgjigjemi me një njerëzim, me një shpirt humanitare, me një dashuri pa kufi. E duhet të rizbulojmë këtë gjë, për të cilën kemi folur në takimin e fundit, kujtoj tek Universiteti Logos në Tiranë, duhet të rikujtojmë këtë pikë që të gjitha besimet të larta e kanë, se të gjithë njerëzit janë vlezër. Jemi krijesat të përbashkëta të Zotit, jemi të barabartë në dinjitet, edhe këtë duhet të kujtojmë. Edhe këtë pandemi që na ka takuar të gjithë, na ka është akoma duke kërcënuar të gjithë, duhet na kujtoj këtë gjë. Zbuloni, rizbuloni vllazërimin që keni mes jush, veçanërisht mes nesh që besojmë në një Zot të vetëm që na ka krijuar, që jemi të gjithë bij të Adamit, që i përkasim të gjithë të njëjtën njerëzimit, që Zoti është krijuesi ynë e ne jemi krijuar në përngjasimin e Tij. Edhe për të krishterët e pohoj edhe një herë, ne jemi dyfisht vlezër. Jemi vlezër në Adamin, edhe jemi vlezër për ne të krishterë në Krishtin që na bën me të vërtetë bij të hyjt. Dhe për këtë arsye që ne të propozojmë gjithë njerëzimit, gjithë njerëzve, edhe atyre që nuk e kanë akoma këtë besim monoteiste. Duket se nëse bashkohen të gjithë monoteistët jemi gati 2/3 të njerëzimi, është shumë bukur, por ka shumë njerëz akoma, edhe fatkeqësisht ateizmi është edhe një rrymë që është duke rritur në botë, por ne duhet të shpërndajmë këtë vërtetën, se nëse ti beson me të vërtetë në Zotin, me një besim të qiltër, me një besim nga zemra, që nuk është ideologjike, ti do të vlerësosh çdo secilit njeriu si një vëlla. Edhe vllaznia është një nxitje për respektin e dinjitetit të barabartë. Kujtoj këtë fjalë, dinjiteti njerëzor edhe vllaznia njerëzore, vllazëria njerëzore janë dy shtyllat e një qytetërimit të ri që mund të lindë edhe nga kjo pandemi. E në fund, homo profeta është njeriu që shikon për te, ose homo prudens. Prudens është providens, që shikon për te, që është ai që ka një larg pamësi, nuk kufizohet me horizontin ton. Edhe ne duhet të jemi më profetik, duhet të jemi më të përkujdesshëm. Sigurisht duhet të kemi një përkujdesje, një maturi tani për të mbrojtur shëndetin, por që të kemi edhe gjithmonë një vëmendje ndaj vlerave transcendente. Për shembull, kemi folur shumë për këtë virusi, por mos harrojmë pandemi tjera që ekzistojnë, që janë korrupsioni, që janë trafiku njerëzve, trafiku femrash, trafiku fëmijësh, aborti. Mos harrojmë të gjitha pandemitë, gjithë viruset tjerët. Edhe në Fratelli Tutti, Papa Francesco thekson se ekziston një virus i veçantë që është individualizmi radikal. Edhe këtë ne duhet të denoncojmë. Duhet të jemi shumë përkujdesshëm, duhet të shumë të vëmendshëm që të mos përhapet virusi i Covidit, por edhe duhet të denoncojmë me një parresi. Parresia është gutësim, liri, një qiltëri profetike edhe të gjithë virusit tjerët që ekzistojnë. Edhe një nga këto virusi është tamam virusi i shoqënisë konsumiste, kapitaliste, perëndimore, që quhet individualizmi rrënjësor, radikal. Edhe duhet jemi me të vërtetë shumë të kujdesshëm për të ndihmuar njerëzimit që të tejkalojë këtë tundim. Edhe për shembull, unë mendoj se duhet të jemi të gutësimshëm edhe për të propozuar gjëra të forta, profetike. Për shembull, pse të mos organizojmë takimet botror përfaqësuesve të besimeve, duke bërë që të së bashku të kërkojmë të gjitha qeverive të botës që për shkak të kësaj krize Covidit, që do të ketë si viktimat. Tamam sot lexova një artikull
se viktimat kryesor të këtij Covidit nuk janë vetëm vendet ku është përhapur më shumë sëmundje, por viktimat të valit valës së dytë, që do të jetë viktimat ekonomike, do të jenë sidomos në Afrikë edhe në vendet më të varfra. E pra, pse të mos kërkojmë qeverive të gjithë botës që të marrin masat njerëzore, që për shembull buxheti për punë militare, ushtarake, të pezullohet në këto kohë krize, e që gjithçka të vendoset për punët të shëndetësisë, për paqen, për solidaritetin, sidomos me kombët më të varfra, që do të kenë me të vërtet edhe duke propozuar gjëra të forta që shkojnë në drejtim të paqeje edhe të progresit të vërtet. Edhe këto do të jetë fjala ime e fundit. Flitet shumë për progres, për përparim, por edhe Papa Benedikti kishte thënë se nëse progresi teknologjik, shkencor, nuk shkon së bashku me një përparim etik njerëzore që ndihmon njerëzve të dalojnë të mirën e të keqen, të kujdesen për të mirët përbashkët, nuk është një përparim i vërtet. Përparimi teknologjik na ka ofruar bombën bërthamore. Sa fitim i madh kemi pasur. Jemi kaluar nga lastek tek bomba bërthamore, por kjo nuk është përparimi i vërtet. Edhe përparimi i vërtet thekson Papa Francesku në Laudato Si, enciklika e tij mbi kujdesin për mjedisin, për tokën, për natyrën. Ai thekson se modeli i përparimit që ka vetëm si parim maksimalizimi i përfitimit. Do më thënë që ne të prodhojmë gjithmonë më shumë një vrapim, një vrap ka prodhimi i palogjshëm. Edhe nëse ky është i vetmi parim, nuk do të jetë progres i vërtet. Kur njerëz nuk e kanë pas aq pushtet, njerëzimi nuk ka pasur kaq pushtet mbi vetveten, por asgjë nuk na garanton se do ta përdor mirë këtë pushtet që ka. Pushtet teknologjik, tani kemi pushtet edhe digital, informatik, që të jemi shumë të kujdesshëm, që të përdorim mirë. Do të japim një shpirt këtij progresit shkencor, teknologjik që është zhvilluar. Edhe për këtë arsye, besimet fetare, unë jam i bindur, kanë mundësi për të nxitur njerëzimit, ka një njerëzim më vllazëror, më hapur ndaj trashëndencës, më njerëzor, më solidar. Faleminderit. Profesor Lorenzo, shumë faleminderit për perspektivën tuaj. Tani do të kemi një seancë të shkurtër pyetje-përgjigjesh, me që jemi me profesor Lorenzo, kemi një pyetje që vjen për ju. Dhe pastaj mund të kalojmë edhe me profesor Gaetanos, është edhe një pyetje për ju. Mbase do të vinë dhe pyetje tjera. Profesor, pyetja është e tillë, profesori foli për individualizmin radikal. Çfarë është zgjidhja ose cila është zgjidhja që jep Kisha Katolike këtij fenomeni? Tamam, e kam përmendur. Është theksi mbi vetë fakti fjala kisha, eklesia do të thotë thirrja e atyre që janë vlezër e motra. E mirë, por është dashur që gjithë njerëzimi të përfshihet në këtë vizion. Mund të themi se e vërteta është pikpamja e Zotit. Cila është pikpamja e Zotit mbi njerëzimi? Çfarë dëshiron Zoti prej njerëzve mbi këtë tokë? Edhe e vërteta sipas nesh është vllazëria, që ne të jetojmë si vlezër e motra. E për këtë arsye është shumë e rëndësishme edukimi. Unë jam tani duke menduar sidomos për ata që janë në punë në shkollë me fëmijë, me të rinjt, që ata të edukojnë njerëzimin e ardhshëm ka kjo vlera, njerëzimi, vllazëria njerëzore. E kujtoj këtë fjalë të filozofit Bergson. Moderniteti ka theksuar shumë dy vlerat.
liria edhe barazia, liberté, égalité, liria akoma tani është duke mbizotruar, sidomos mbas vitit 1989, rënja e murit të Berlinit, është triumfi i lirisë. Por triumfi i lirisë na ka çu tek neoliberalizmi, tek kjo çmenduria e lirisë, që jemi duke përjetuar tani, që është shfrenim kapitalist, konsumist, kësaj kulture të tepricës, thot Papa Francesku, la cultura dello scarto, që të mbetet, që të hedhet jashtë ajo që nuk shërben, nuk ka përfitim. Edhe këtë ja vlen edhe për njerëzit. Njerëz që nuk ja vlejnë janë menjanuar. Okay? Liria edhe barazia. Barazia është ideali tjetër që moderniteti ka theksuar me socializmi, komunizmi, kolektivizmi, edhe këtu në Shqipëri kemi pas këtë tundim, që kemi si idhull liria, barazia. Por, tha Bergson, ky filozof i madh francez të fillim shekullit 20, ai tha, liria e barazia janë dy motrat armiqe që janë në kundërshtim njëri me tjetrin. E kjo ka qenë lufta e ftoftë mes Shtetit të Bashkuara edhe Bashkim Sovjetik. Edhe ai theksoi se vetëm vllazëria që ka rënje religjioze, fetare, ungjillore, vetëm vllazëria mund të pajtojë këto dy vlerat. E tani është momenti në të cilën duhet të theksojmë këtë vlerë. Duhet të zbulojmë të vërtetën e njerëzimit përbashkët në këtë shtëpi të përbashkët që është planeti Toka, në të cilin ne jemi thirrur që të jetojmë si vëllezër e motra, edhe që të mohojmë luftë, që të mohojmë terrorizmi, që të mohojmë përbuzja e dinitetit të secilit njeriu. Këto janë vlerat jashtëzakonshme që janë një ndihmë edhe për të luftuar kundër këtij individualizmi. Edhe individualizmi, shikoni, në Britaninë e Madhe, më duket 5-6 vite përpara, kanë pasur nevojë për të shpikur një ministri të re, që është ministria e vetmisë, loneliness, sepse ka milione njerëz që jetojnë krejtësisht të vetmuar, pa asnjë lidhje familjare. Për këtë edhe që të theksojmë vlerën, bukurinë, edhe nevojën e familjes, si qeliza bazë, ku mësohet vllazëria. Okej? Faleminderit profesor. Kemi edhe një pyetje tjetër, sërish për ju, me që jemi prapë me ju. Thotë, a është e vërtetë që frika psikologjike që ka krijuar pandemia e zvogëlon ose të kurrë të ashtu quajturën homo profeta, pra a janë njerëzit duke parë përtej pa kufizime apo po ndodhe kundërta? Nuk e di nëse kam dëgjuar mirë pyetjen, por është mbi frikën. Kjo është shumë interesante. Mbi frika, edhe në këtë pikë ne duhet të jemi profetik, sepse ka një fjalë të urtë në Biblën që thotë se njeriu që ka druajtën e Zotit, që ka frikën e Zotit, nuk ka frikë për asgjë tjetër. Njeriu që besohet me të vërtetë në Zotin, që është i bindur që Zoti ekziston, që Zoti përkujdes, që Zoti është i mirë, ky njeri nuk ka frikë për asgjë tjetër. Edhe në Ungjill ne kemi shpesh herë Jezusi e përsërit shpesh herë këtë fjalë, mos keni frikë. Edhe përvoja e pandemisë na ndihmon edhe që ne të vlerësojmë një gjë, që duhet të kemi më shumë frikë për shëndetin e shpirtit se sa për shëndetin trupore. Kujdes, sepse bota e sotme është bota shumë materialiste e mendon se ekziston vetëm shëndeti trupor, por ne dimë se ekziston edhe shëndeti i shpirtit. Edhe Jezusi në një ungjill thot, kujdes, mos mendoni se për shembull ata që kanë pësuar një aksident ishin më shumë mëkatarë se ju. Jo, mos mendoni kështu. Aksidentet nuk janë një ndëshkim i Zotit, por kujdes, nëse ju nuk kthehuni, nuk pendoheni, ju do të sharroni në të njëjtë mënyrë. Domethënë rreziku më i madh, rreziku më i vërtet është që ne të kalojmë në amshim, të vdesim duke mos qenë përgatitur. Kjo është ajo që ne duhet të kemi më shumë parasysh, që ne të përdorim mirë kohën që na jepet këtu, për të u bërë gjithmonë më shumë njerëz të drejtë, njerëz të shenjtë,
në dashuri. Faleminderit profesor. Atëherë do I drejtojmë pyetjen profesor Gajtanos. Është edhe pyetja e parë që ka ardhur, por me që ishim me profesor Lorenzon vazhduam. Vjen një pyetje dhe thotë, you said and it's true that religious communities have collaborated with each other, especially during the pandemics. We have seen a lot of photos where the communities have helped people together, and that is a sign of unity. But do you think that after the pandemic we will not see this collaboration in this level? So I want to know if we can see this high collaboration between communities in a normal situation, not just when problems are present. Actually, this is the wish. We wish and we hope that this collaboration will not happen only when we have crises or tragedies like this, but it will continue afterwards. And it is, I believe that most of us share the same goals, the same thoughts, that all the time during those tragedies, humankind realizes their mistakes, and they are ready to collaborate no matter what. Of course, we are going to have extreme voices no matter what the situation is. Either we have a crisis or not. But the point is, I think this is a very good lesson for all humankind in order to realize their mistakes and to move on. And the only way to move on as humans is together, not by ourselves, not by creating boundaries. And unfortunately, there are still people that want to create walls and boundaries between people, even in their homelands. But crisis is going to teach us something, and we are going to share again our humanity, as I mentioned in the paper. Okay, thank you, Professor. Also, there is another question that is for all the panelists. So it is in Albanian, but I'll try to translate it in English. It's Jorgo from the Theological Department of your university. And it says that in the beginning of the pandemic times, religious communities collaborated well with state institutions. Till the decision to close mosques and churches. Some of the believers think that while we are praying or while we are in church or in mosque, we cannot be infected because the divine care is with us. So God is caring for us. What's your opinion in this regard? Sorry? Who is going to answer first? Because you said it's for all the panelists, so maybe... You may start as we are with you. Okay. Listen, the virus is everywhere. It doesn't mean that if you are in a church or outside the temple or whatever, that you are not in danger. This doesn't mean that if you are in church, God is going to protect only you and is going, let's say, to punish the other human beings that they are not inside the church or they are not praying. This is, let's say, an old concept that doesn't apply nowadays. We need to realize the danger. That's why most of the religious leaders and hierarchs realized the problem. For instance, here in Greece, we had many cases of bishops that were infected during their participation in the liturgies. And so everyone realized that no one is safe if it doesn't take any precaution.
So it is very important to take into consideration what the scientific committees of each country suggest according to the results that they take from their tests, and having in mind all those things, to take precaution. It is very important. It doesn't have that if you are in church, you are safe. Outside from the church, you are not safe. You are going to be punished or not. This is how it doesn't go like that. So it is very close to the mentality that I mentioned in the paper, that sometimes some people think that this virus was created from God to punish people, but this is not like that. Actually, as some very valuable research showed that this actually a virus was like a transformed virus from an old case because of the problem that we have in the environment, in the earth. So probably we can say it's man's fault, human beings again, that created a problem in the environment, the environmental cases problem, and I don't think that it is, let's say, a godly punishment to people. Thank you, Professor. Professor Lorenzo. Just a word. I think that this kind of answer is, in the Catholic point of view, we would qualify fideism. Fideism is an attitude that everything gets its answer in faith, and only in faith, and not in reason. In Catholic perspective, we like to gather always and never separate faith and reason. And so there are a lot of aspects which depends on natural and human processes. I mean, they are not directly originated by God. God respects the laws of nature, and that what we call the causae secundae, the second causes. God is the first cause, prima causa, and God respects the second causes. And so if the virus is in the church, I am very painful, but you will get it, even if your faith is very strong. So be careful, even church, in mosque, everywhere. Don't be fideist. Faith with reason, illuminated faith. Okay, thank you, Professor. Atëherë, edhe nga Profesor Kruja të dëgjojmë mendimin e tij. Pak a shumë edhe në besimin islam, kuptohet siç thamë edhe gjatë kumtesës, njeriu është krijesa më përkryer e Zotit, por njeriu nuk është engjëll që nuk smuret edhe që nuk ka nevojë të haj apo të pi, është një qenie krijesë e tillë që edhe smuret edhe ka nevojë të haj të pi. Normalisht që besimi tek Zoti është diçka e patjetërsueshme tek besimtari, ndërkohë edhe rregullat dhe ligjet që ka vënë Zoti duhen ndjekur, dhe në këtë rast edhe siç tham, gjetja dhe mundësia për të kërkuar për ilaçin e çdo smundje, sepse Zoti ka dërguar smundjet, po ka dërguar edhe ilaçin e tij, kështu që i mbetet njeriu për ta kërkuar këtë ilaç. Nëse të kthehemi në një shembull të kohës së profetit Muhamet, kur vjen një beduin me deven e tij, dhe profeti e pyet se ku e le deven, thotë deven thotë ja lashtet Zotit, pra nuk e lidha. Dhe profeti thotë fillimisht lidhet deven dhe pastaj mbështet ju Zotit. Pra njeriu duhet të zbatojë ato ligjet e Zotit në tokë, dhe pastaj kuptohet patjetër që duhet të mbështetet Zotit.